Kryetaria e Komisionit të Sigurisë Kombëtare Ermonela Fela e ka cilësuar të papranueshme videon e publikuar në media nga Partia Demokratike, ku pretendohet se kryebashkiaku i Bulqizës është duke marrë kokainë. Deputetja e Partisë Socialiste u shpreh se nëse është e vërtetë, ai duhet të largohet nga posti. Të Bulqizës në Partinë Socialiste. Shikoni, e lidhët të bisedën kudo dhe nuk është që nuk e pritja që ju do të abëni të pyetje. Unë nuk duat paragjykoj asë një mas, po duat të them kash. Që më vjen mirë që ka reagim shoqëror, isha e bindur që do të kishte reagim, dhe fakti që ka reagim do të thotë që sjellje të tilla janë të papranueshme për shoqërinë, kushdo që të kryet, çdo lloj funksionari, dhe kjo është më e rëndësishme se ajo çfarë mund parashikonte ligji, sepse reagimi shoqëror është i tillë që të rënon. Dhe veprimi i reagimit shoqëror është shumë herë më i shpejtë se ai çfarë mund të sillte ligji. Ligji është abstrakt, ligji nuk mund të shkojë deri në detaje dhe të përcaktojë çdo lloj situate, sepse e di interesin që qëndron nga ana tjetër pse nuk vjen testa, po më duket shumë qesharake, sepse njerëzit nuk kontrollohen në këtë mënyrë. Nëse dikush thyen rregullat e punës, nëse dikush thyen rregullat që lidhen me etikën e punës, sigurisht që nuk meriton që ta ushtrojë më këtë funksion. Nuk ka lidhje fare me ambientin, ka lidhje me gjestin, ka lidhje me të qenit përdorues që nuk përshtatet me detyrën e një funksionari publik. Kushdo qoftë ai, sepse nuk dua që ju tani ta nxirrni këtë lajmin që kryetari i Komisionit të Sigurisë tha diçka për rastin konkret, sepse rasti konkret është një çështje që është duke hetuar prokuroria e posaçme. Kështu që jeni të bindur që unë të njëjtën përgjigje do të kisha dhënë kushdo që të ishte shfaqur në ato pamje. Kushdo. Absolutisht. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mirë.